Ishte ora 2 pas mesnate e 22 gushtit 1974, kur më morën nga qelia dhe më çuan në një dhomë tjetër. Aty, bashkë me operativin e zonës, u shfaq feqor shehu, i cili sa më pa, më urdhëroi të hiqja kapsen e flokëve, sa ka që qua nga vendi ku ishte dhe më vërsul si qeni tërbuar. Nuk e di ku i gjeta forcat dhe ja hoqja krahët gjithurrejtje. Tjetri që rinte në këmbë, kure pase përpjekje e shefit nuk pati sukses, u mundua të ftoj gjakrat, bushtër e poshtër, keqe më keq do vej puna jote, mërmëriti në përdhëm feqori dhe hapi derën e u zhduk si hije. Është Ruki e Rama, Tropojania që kaloi rini në ferin e burgjeve diktaturës, rëfen gjarjen trunditëse që hedh drit, mbi këtë ves, bastar të ishkreut policisë sekrete, Balkani Web ka sjell detaje interesante nga rëfimi i saj. Në zonën time, në ato vite ishte një operativ sigurimi nga Vlora, se i Xekiri quhej, isha drejtoresh në Zogaj, zonë kufitare, me një popullat jashtëzakonisht të mirë, por si qishte në atë ko, punoj që i sigurimit gjithandej, gjendej. Këtë djaliri filloj të frekuenton të më shpesh se para ardhë si shkollën ku shërbeja, duke u bëri bezdisshëm. A i mendonte se si punoj i sigurimit duhej dominon të gjithkun. Operativi ri për ditë e më shumë po bëhej në veritëshëm, filloj të më shpreh të simpatin vende pa vend, në një mënyrë vulgare, u dhequr nga mendimi se ishte i gjithë pushtetëshëm, mbi çdo gjë dhe mbi gjithkën. Por te ku nuk i shkoj, mori një përgjigje të prerë, më la rehat dhe mu hiq nga territori i shkollës. A i beson të se i dit do t'i nënshtrosha. Nuk e di nga i vinte kjo siguri. Një herë u ndeshëm në një dyqan në Kam, ku shitësishte një pjestari familjes tonë. Diçka deshi të më thoshte me fodullok, por u fut në mes i zoti i dyqanit dhe a i mbeti keq. Dodhi pastaj që këtë tipi gjitha të ndjenjë simpatie që kishte e shëndroj në urejtje dhe ngriti skemën e hakmarjes, duke bërë atë që bëri. Në këtë ndërmarje shpaguese, operativi i zi ndjente sigurin dhe mbështetjen e feqor shehut, të cilin si që mësova më vone kishte mik të ngusht. Arsyet e lidhjes tyre nuk i di, por di që gruaja e ti kishte një afrimitet me feqorin, sa që pushimet i kalonin bashkë. Pikërisht këto rrethana misterioze e bën feqor shehun të firmos të flet arrestin tim. Aty janë balafaquar për herë parë me feqorin, këtë përbindesh me fytyrë njeriu. Pas këti kalvarit gjatë, Ruki e Rama ka rrëfyer edhe atës se që farëndodhi pas viteve 90. Është panorama pikal që ka sjell zhgënjimin e kësaj mësueseje të martirizuar nga sigurimi famkeq i shtetit komunist. Dëgjojeni. Mos o Zot, pas ka dhe më keq. Kjo është shprehja që përdoret nga populli im në raste fatkeqësish. E pastaj për të ngushulluar vetë vetën ja kthej njëri tjetrit në bizede sipër. Ka keq e më keq. E dëgjova nga televizori se u vlerësua figure feqor shehu, u bë qytetar nderi. Më duhet dal nga etika ime, do shta do t'yej normat dhe parimet e mia, por si që themin e malësorët, kur të vjen shpirtin majtundës, atëherë të pak të ndo të shtije se nuk mban më. Para shumë vitesh, në një udhëtim që po bëja me tram në Bruxelles, më zyri syri një person, i cili më ngacmoj në plagë. Pasi plaga sa do që të mbyllet, prapë se prapë ka një shenjë, lëkurasht me holë, ndryshimi motit ngacmon, pra janë shumë faktorë që nuk lënë të harosh. Pse unë ngacmova në këtë udhëtim në Bruxelles? Nga kjo figurë që po udhëtonte bashkë me mua në këtë mjet publik, u ktheva prapa në kohë. Ky ishte një person, jo vetëm që kishte një dokument partije në atë kohë në xhep, por më kujtoi një skenë të vështirë dhe dhimbshme të nënësime. Kishte bërë 5 orë rrugë në këmbë, nga që makinat nuk e merrnin se ishte nëna e armikes. E më sillte ndresat e mia dhe ndonjë ushqim që mund t'ja lënin për në burg. Me që koha ishte e kufizuar për orarin e vizitave, ajo provon të marrë shkallë të komitetit për shkurtuar pak distancën e për të arritur në orar. Por një instruktor i këtij komiteti, i cili kishte dalë në obor, tunte zinxhirët dhe kulloste sytë në ndonjë kalimtare, me një shprehje prej sadisti dhe i thotë: "Ku shkon ti nën e armikes? Nuk e nevojë ti hipësh në këto shkallë. Vajza jote është armike e popullit." Dhe kjo nën me shpirt ndërdhëm e djersitur nga lodhja fizike dhe shpirtërore i lutet: "Më lerë bre birë, se po shkojnë deg të brendshme, se e mbyllin derën e kam 2 javë që nuk i kam sjell ndresa e nuk kam mundësi të vi dielën tjetër." Por personin fjalë është i patolerueshëm, e kthen mbrapsh. Ky njeri partijak i devotshëm pseudo intelektual nuk mund ta përjetonte gjendjen e kësaj nëne që kishte udhëtuar me orë tëra për t'i sjellë sëbis në burg ato pak gjëra që i lejoheshin. Si për çudi, ky person tani është në të njëjtin mjet udhëtimi me mua dhe ka shumë dihem në pozicion të vështirë, sa që në stacionin e parë zbres nga trami që të mos ta shoha të fytyrë bajate.
por që dia nuk mbaron me kaq. Në një aktivitet që po shihja në ekran e televizorit, pikrish kjoj person kishte ngritur 8 gishta njëherësh duke bërtitur. PD, val, a ka ndonjë parim në këto tranzicione, ndonjë etik, ndonjë norm, se po mduket se po bëhet loj karrikes, pasi nuk jam në gjendje të kuptoj kush ka drejt të quhet demokrat. A i që ishte antari partis punës, fuksi sigurimit, hetues, operativ, ishte në atë konë organe ekzekutive dhe sot flet për demokraci. Unë e mbarova jetën, por çudia më e madhe është se u bëm si këmbëtedhis. Thuhet të hapendosjet, kërkohet me forcë nga njëherë në raste fushatash, por mjerimi më i madh hyn është se ne po përdoremi si garniturë në fushata ndryshme. E çfarë dosjesh mund të hapen pas kaq shumë vitesh, kur ato janë kaluar me 10 herë nëpër duart e atyre që i kanë bërë? Pra, janë hequr dhe janë bën çfarë kanë dashur ata që kanë krijuar këto dosje. Dhe po këtyre u alën nëpër duar. Ish drejtuesit e mi të atyre viteve, jo pak, sot jam noter, avokat, apo në përfaqësi diplomatike, si mund të kenë ndenjur të qetë pas 90-s, pa shkuar dhe gërmuar në ato dosje? Dhe në të vërtet nuk kanë qenë të ligjëruara torturat që na bëheshin dhe i kemi kaluar në kurrizin ton. Pra, këto nuk janë të regjistruara në dosjet tona, por janë të betonuara në mendjet dhe zemrat tona. Janë dokumentuara në fizikun ton, siç është gishti i dorës time. Si mund të haroj 12 janarin e vitit 1975, apo 22 janarin e pati viti, kur më kthejnë nga Tirana me pranganduar? Është shumë ftohtë. Në Tiranë këtë radhë më sollën për të vërtetuar atë që unë kisha gjënë më të shtrenjtë, për të manovruar të mohonin atë gjë, për të rekrutuar ndonjë person që nuk ishte shtyllë kurrizore. Fal mjekëve të maternitetit Tiranës, emrat e cilëve nuk ka rëndësi ti përmend, por që ishin intelektual, ishin prindër dhe nuk pranuan asnjë kompromis për të njollosur figurën e mjekut. U vërtetua që isha e paprekur, e virgjër, kisha 3 ditë pa futur gjë në gojë. Më harruan apo e bën qëllimisht nuk e mora vesh kur, por di që mezi qëndroja në këmbë. Shoqëruesit e mi, të famshmit hetues, donin të hanin nga një mish të pjekur në gjegjan të pukës, dhe duke mos pasur besim të më linin makinë, edhe pse isha e lidhur, u detyruan të mernin në mens. Kur nuk më hiqet nga mendja fytyra e kuzhinierit në sportelin e kuzhinës. E mori me mend që jam e burgosur dhe i thot kamarierit: "Thuaj hetuesit që t'i lejojnë një makaron asaj vajzës." Dhe ti nxisht kishte futur një copë mishi poshtë atyre makaronave. Por përmetari vigjilent, hetuesi e kuptoi atë hile dhe dha urdhër ta hiqnin. Megjithatë hëngra 2 lugë makarona pas 3 ditësh dhe merdhi pak forcë. Sigurisht, ky hetues tani është i vdekur, pasi atëherë ishte rreth të 60-tave, por patjetër fëmijët e tij janë diku të privilegjuar. Ja pra, ky është rrëfimi i tronditës si Ruki i Ramës. Faleminderit.